Mirë se vini në shtëpinë tonë, ju siguroj që sot do të jetë një ditë shumë e veçantë. Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në shtëpinë tonë, sidomos në sfidën e anvisave. Për vazhduar ato që thotë Anjeza, do të jetë ditë e veçantë, duke qenë se sot do të kemi dy anvisa në mosh shumë të vogël, nga ato që ju kur nuk i keni parë ndonjëherë. Bëhet fjalë për Kasandrën dhe Fatmën. Praktikisht njëra është gjimnaziste dhe tjetra studente. Mirëmëngjes, si goca, mirë se keni ardhur. Por që mamat e tyre i kanë mësuar të gatuajnë. Përshëndesim një herë ato mama të dashura që ju kanë mësuar të gatuani, e të bëni punë shtëpie, e të vini edhe në shtëpinë tonë. Bravo. Ti je gjimnaziste dhe ti japësh shembullin e mirë që të dalësh në televizion mbi gjithë dhe tregosh që ditë gatuash është një vlerë e shtuar, apo jo? A Kasandra? Ashtu. Ka lidhur me gatimin? Mamit kanë të ka shtyrë drejt kuzhinës? Në fakt më shumë si nevojë ka lindur për shkak se sa herë që kthehesha nga shkolla. Mami thoshte të bëj vetë për të. Jo, mamaja është në punë, edhe normalisht vetëm unë në shtëpi. Lindi si nevojë, pastaj si dëshirë. Dhe në një darë mund të bësh një shefe shumë e mirë, se jo. Ndoshta. Ti Fatma, si të ka lindur pasione? Edhe mua si nevoj, duke qenë se jemi studente dhe gjithë studente preferojnë që të hanë qime të gashme, unë zjodha të kundërtën, preferova të gatuaja vetë, ndryshova dhe stilin e jetesës duke ngrënë qime gjithmonë të shëndechme. Duke u kthyer në vegane. I pas ke shkuar për te, domethënë gatimi. Po, kaloj nga shumë e shëndetshme në vegane. Ti mund të bësh një blogere shumë e mirë, se kam aktualisht një blog. Ah, po bravo, bravo. Atë është shumë sukses. Faleminderit që sot jeni me ne, ndërkohë që edhe dhuratat e Teutës sot janë të veçanta që i përshtaten tendencave të reja në kuzhinë, që vajzat i preferojnë me farakia, me sushi, me aqeto. Keni sa i ke bonin që keni të gatshëm, do t'ju lodhi shumë. Me soja sos, me makaronat integrale për të mbajtur dietë. I hanë veganët makaronat integrale? Po, shumë mirë. Shpejt e shpejt, çfarë do gatuajmë sot? Filloj me Kasandrën. Çfarë do bësh sot? Do bëj sot japrak me gjethe rrushi. Seriozisht ti do bësh japrak ti? Edhe një zupë ëmbëlsirë. Edhe gjithet e rushit i ka këputur vetë në mëngjes të fresta të fresta. Çfarë thua më? Po ti që nge nona. Jam nana. Kasandra, ikim të dyja tek kuzhina, ndërkohë që Flori na ndjek nga regjia. Patjetër, suksese vajzë. Faleminderit. Me Kasandrën në kushin, është vetëm 18 vjeç e ka vendosur që gjatë ditës së sotme të gatuaj japrakët. Si bëni japrakët ju në anët tuaja? Nga jemi origjinë? Unë jam nga Dibra, zakonisht japrakët ne i bëjmë me lakër, por duke qenë se gjethet e rrushit janë të stinës, dhe normalisht po i bëj me gjethe rrushi. Në fillim do i kalojmë pak 2 minuta në ujë të zjerë. Po. Pastaj do përgatisim mbushjen. Sa ti zbusim që ta kemi të thjeshtë për ta mbushur dhe për të manovruar me gjethen. Me gjethen. Pastaj lëm të ftohen pak dhe përgatisim vetëm mbushjen që bëhet me qep, me mish të grir, me pak oriz, me erëzat e nevojshme, po me pak karrotë. I kemi gati. Ju i keni shtruar për bërësit të cilët i përmëndët, ndërkona të t'i hedhim një vështrim, janë gjethet e rushit, i kemi marrë në të dy rastet të freskta dhe atë kalimin që thatë pak më parë duke i kaluar në ujë, kemi mishin e grirë, karotën, qepën, hudrën, pak pana, do të tregojmë sekretin tek servirja, salsën dhe orizin. Nisim nga puna për të realizuar fillimisht mbushjen, sepse pjesën tjetër e kemi gati. Bukur, mbushjen si do ta bësh? Me oriz, me qepën, unë po të ndihmoj me sopën. Dhe teksa gatuajmë edhe bisedojmë së bashku. Po, sigurisht. Ani është hera parë që gatuan në televizion? Po, është hera parë që gatuan në televizion. Si u gjendet sot këtu? Thjesht me një mesazh që ju shkruaj ta juve, paqes në shtëpinë tonë. Po. Edhe u bëri pjesë e emisionit. U bëra pjesë e emisionit. Të falenderoj shumë që ne ke kontaktuar dhe sikurse Kasandra edhe ju që na ndiqni të bëheni pjesë e emisionit në shtëpinë tonë, dhe do të ishte edhe më i bukur emisioni me kontributin tuaj. Po je një vajzë shumë simpatike në pamje. Faleminderit. Je një dibrane që dukesh që në pamje. Dibruçkë. I themi ne vajzave simpatike dhe shumë të mira nga Dibra që dinë të gatuajnë, të mbajnë shtëpinë pastër edhe mbi të gjitha të jenë kaq të bukura. Faleminderit. Sa shpejt e bëre qepën. Sa hapën mbyllësit ke grirë qepën. Bukur. Atëherë.
do i kalon. Tani për të bërë mbushjen duhet sasi e qepës. Po, duhet sasi e mirë sepse qepa jep shumë shije. Shumë shije. Në shtëpinë tonë sot do të gatuajnë dy vajza të reja që i kanë dhënë jetë familjes. Ja dhe lugën e drurit. Është hera e disa të besoj që gatuan ja prakon, no? Jo më larkë se parë dy ditë është i gatuan në shtëpi. Mm-hmm. Jeshtë ndoshta për keqëri që gatua emocionet. Sa vite ke në Tiran? Kam lindur këto. Ke lindur. Dhe më thëmë, prindërët e mi kanë ardhur pas regjimit komunist, dhe më thëmë, dhe viteve 90. Mm-hmm. Shumë mirë. Në familjen tënde, kush gatuan më shumë? Gatuan? Vetëm unë. Vetëm ti gatuan? Po. Në rast e lejmë maman, kur kam shumë për të mësuar nga shkolla ose... Por, gjdo dit, drek dark, vetëm unë i bëj. Vetëm ti gatuan? Po. Wow. Kam që sa pjestar ka familja? 7 pjestar, por 2 motra janë të martuara, dhe ta njemi 5. 2 motra. 5 veta gatuan gjdo dit? Gjdo dit. Êshtë vetëm 18 vjetë. Dhe sigurisht që një vajzë librane nuk ishte si të ndodhë të ndryshe, të jetë edhe në zënë se e shkëllqyre në shkollë. Po. Ku studion? Në qëfar shkollë? Në gjimnazin nga Mos Palushi. Uh-huh. Jam viti fundit. Bravo. Dhe për qëfar këtë dëshirë të studiosh? Të them të drejtën, jam akoma me pyetje, sikur jam në moment fundit, duket se do vendos. Megjithëse jam më shumë te lëndë të shoqërore, te letërsia. Edhe shkenca politike ndoshta ose gazetarin ose ke di. Yeah. Mund të provosh edhe gazetarin? Një gjysëm eksperiencë ke. Një gjysëm eksperiencë në televizion. Sa herë të duash për të gatuar e për të ndarë receta, derën e shtëpisë tonë ke të hapur. Faleminderit. Kështu që je e mirë pritur. Se shoj që pas ke një teknik fantastike në mënyrën e të gatuarit. Ta një dhe eksperienca. Dhe eksperienca. Ke që në moshën në the... 11. 11 vjeqare që gatuan. Po. Të shohim tani edhe mënyrën se si do t'i kaloj karota. Sepse mbushjen e japrakve do t'a bëj edhe me karot. Me karot, po. Me qep, me karot, me... Karotën e grim në rende, sepse normalisht karota është një lloj perimi që do pakohet si një skuqe ashtu edhe në zierje, por që duke bërë, duke prerë kaq hollë, bëhet shumë shpejt edhe pikë siç na duhet edhe ne. Për kohën televizive. E vërtet. Kjo është mënyra jote? Kjo është mënyra ime, në fakt. E të bërit të japrakve, duke ditur disa detaje që kanë të bëjnë me kuzhinën apo duke mësuar nga eksperjenca. Ke vendosur që ti shtosh brenda mbushjes dhe mendon që mund t'i qëndroj? I qëndron, sepse parë dy ditë që provova edhe. Shumë bukur. Tani i shtojmë dhe mishin e grir. Po pazaret i bën vet? Po gjitha. Të gjitha, si pazaret. Më thuaj si e ndan kohën për të qenë kaq në formë. Në kujdesesh për veten. Të shkosh në shkollë, të takosh edhe miket pas mësimit, se tani mund të pijmë edhe një kafe pas mësimit, jo se para që direkt shkonim në shtëpi, bënim punët e shtëpisë. Tani të bësh dhe punët e shtëpisë, të gatuash dhe për pjesëtarët. Gjëja parë që ndaj pak ditën. Gjëja parë që bëj sapo vi nga shkolla është pastroj shtëpinë. Të po mendimin tim pastrimi është themelore. Po. Dhe më pas gatuaj, do i makaron, do i gjithë shpejt, normalisht se drejka që është, por pastaj si vim prindrit nga puna, do filloj të bëjnë dojë pazar për shpinë edhe darka. Pastaj shumë pak mësoj, do më thonë, shumë pak korë më mbetëm për të mësuar. Po që në qëfë se doj e gjenë komë për çdo gjë. Po. Bravo. Tani, ja prakët janë receta e parë që do të na servirësh gjatë ditës së sotme. Por recetë të dytë çfarë ke menduar? Mendova një ëmbëlsirë, në fakt ëmbëlsirë nuk është se i gatuaj shumë shpesh. Mm-hmm. Do me thonë, gjërat e kripura janë arma ime, ndërsa të ëmbëlsirat nuk janë dhe aqë mirë, mendoj, po që... Je vetë si ëmbëlsirë ti, nuk e nevojë të gatuash ëmbëlsira. Faleminderit. Apo. Ambientin, aha. Po, do bëja një zupë. Shumë mirë. Zupët se janë gjithmonë një alternativë shumë e mirë, dhe pse jo? Edhe e shpejtë. Gjatë kësaj stine në frigorifer, mund të mbajmë ndonjë zupë për ta ngrënë pas ditë të janë të gjata tani. Të duhet edhe një thelpi hudhër? Jo, në fakt, më shumë hudra më duhet për pana.
Do na e thua vetëm, po, si do të procedosh. Do të hedh një luguriz. Po, pak po mendoja të hidhja erëzat. Erëza të freskëta që i kemi në godën tonë, që janë shtë majdanozi, kopra, më pas do të hedhim edhe kripërn gjithashtu, edhe piperi. Po. Shumë të bukur. Në fakt më mirë që erëzat janë të freskëta, majdanozi dhe kopri, po vetëm se janë dhe thata, por që ka dhe thata. Ne ta bënim edhe me çep të njom për shembull. Shumë edhe qëtë një ma kam në shpi. Ke në shtëpi tani. Më trego pak të gjithet e rushit i ke këputur vetë më te. I ke marrë nga shtëpia. Po. Të më thonë, edhe prindrit kur vinë nga puna, i dedikojnë ca orë kopshit se kemi një pjesë. Sa bukur. Që i kemi të kamo mirë që perimet dhe gjithë gjithë tjetër, ta kemi bio të gatshme. Në që zonë të Tiranës, ku banonin? Në Babru, Po, e di. Diku andej nga shkolla bashkuar, Halia, Zbabru, Zbret Posht. Në Babru bëj shkollën, shtëpinë e kam të kafja Remës. Të kafja Remës, po, dhe vësëm për të kino studios. U shkon për Tufin. Po, bravo, po shkuar në Tufin. Mirë që të kam me. Që vjeqë mirë. Kafja Remës është bëndi njohër. Po, i bëjmë reklam. Po, bravo. Një majdanozin duhet ta grim sa më imët. Dhe normalisht. Dhe ne që mendonim në fakt që ja prakët janë vetëm receta e mamas dhe receta e gjyshes. Ja, e hedhim poshtë të tezë, sepse janë edhe receta e Kasandrës. Emrin kush ta ka vënë? A ka vënë Kushurira. Po që te e këtë emër? Po, ajo ka jetuar në Greqi dhe u këthyë sa kisha lindur unë. Dhe kështë të gjuar një vënd, është një gadishull në Greqi, që quhet gadishulli Kasandra. Edhe mua nga që më pëlqen letërsia, kam lexuar shumë libra nga mitologjia greke, dhe Kasandra është perëndeshë bukurisë në Trojë. Bravo, dhe kjo është arsye pse të kanë vendosur këtë emër. Shumë bukur. Tani edhe majdanozi dhe pak kopër. Edhe erëzat e freskëta besoj që në bashën tënde. Kush merret me lulet më shumë në shtëpi? Mami, babi. Mami, babi. Me qënë se pjesën e punëve të shtëpis dhe gatimin e kanë Kasandrën. Po, kanë Kasandrën e tyre. Po, fraun. Ja. Falim dirit. Me këtë që sho, të këmbushja... është fantastike. Jemi perfekte. Super shie, shumë të mira. Ta mamë gjurat e stinës. Ke dëshirë të zbusësh me... Jo, e mirë është edhim dhe pak salës. Jedhim salës. Bra. Jeri. Êshtë tjera e parë që gëtuajnë një sutën e emisjeri në shtëpinë tonë me një vajzë, 18 vjeqare. Kemi pasur vajzat të voqla, por jo të moshë 18 vjeqare. Dhe më vjen shumë mirë që ky brezi juaj tani, porritet me kuzhinën edhe me receta tipike shqiptare. Që janë bërë jetë emoce, është recetë greke më shumë kam përshqipjen. Ja prakët, ndërkoj që shoqet e tua din të gatuajnë kështu, si ti? Din të bëjmë punë shtëpi? Disa në fakt që kanë mama në shtëpi edhe normalisht drekën mund të gjenë gati, por që të pak të në shoqja ime që kam, aktualisht, që e kam dhe në shkollë, është dhe ajo është të mamë njësoj si unë për punë shtëpi dhe për gatim. Bukur, a mblidhesh me shoqe dhe diskutoni për receta, pjatat të ndryshme? Po, ndodhë, sepse edhe vetë shkolla jonë në një ditë veçantë, organizon vetëm për traditat edhe për kulinarinë. Dhe më thonë, gjdo klasë përfaqëson mbush një trujes për të me ushqime, edhe një veshje populore, një si ti parade që organizon shkolla jonë me ushqime dhe me shumë. Më thënë është një ditë tamam për një ishtën dhe orizin. Normalisht orizin atë duhet për mbushje. Kemi një komiks të orizet. Okej. Pak farë. Dhe si ti shtëm orizin, pas taj vetëm ujë dhe e lëmë që që të zjejmë pak, sa për mbushje. Shumë bukur.
por që asë që mund të shijet, fatal fantastika. Duket në pamje dhe ne më pas do dojmë edhe procedurën tjetër. Pa. E cila do jetë mbushja. Mbushja. Dhe... Dhe ka nevoj për pak zirje. Pa, për pak zirje në fund fare, pa. Kur të kemi bërë mbushja. Pa, se të servire. Shumë mirë. Një kam nevoj për pak uj. Pa. Në dimoj. Dhe nuk është të ndirit. Kjeti dhe pak. Jam kursimtare. Që sa të mbulohet pjesa. Që të bëhet mirë, ashtu si që duhet. Pra, për të gjithë ju që po në ndishtni dhe jeni në moshën e Kasandrës, se janë të radha vajzat në fakt në moshën e Kasandrës që din të gatuajnë kaq mirë dhe veçanërisht të bëjnë japrakët. Receta e ditës së sotme është japrakët dhe më tërgo edhe njerë procedurën. Për para se të të pyes për jetën të ndë personale. Atëherë, fillimisht marrim gjethet e rrushit dhe duhet i lëmë të paktën 2 minuta deri në 5 minuta sa të vlojnë, të zbuten. Të rregjen. Po, të rregjen. Më pas në tigan do gryem në kubik të vegjël qepën. Do i hedhim mishin e grirë, orizin, pak karrota në rende, normalisht ka nevojë për pak skuqe të gjitha së bashku, do i hedhim koperin dhe majdanozin, të gryer shumë imët. Dhe kri piper që u hidhe tani dhe ka që jenë të zje. Kri erë, që ju i keni po. Të preferuar, ndoshta si pas dëshirës, bukur shumë. Me kripën që e ke marrë dhe një hedh pak. Do t'i hedhim pak dhe në fakt sa më pak krip. Më përqenë që në përvec se di të gatua, është di edhe detaje që kanë të bëjnë me guzhinën, me sasinë, çfarë na bën mirë për të ngrënë dhe çfarë nuk na bën mirë. Dhe tani është fikë sezoni që mund të bëjmë japrak në shtëpi. Po. Dhe ti hani da edhe të ngrohta edhe të ftohta unë shoqëroj me kos. Ti me çfarë shoqëron? Japrakët. Edhe unë me kos zakonisht, por që preferova sot panën sepse janë pak më estetike. Ja, do ta shohim deri edhe... në fund të recetës. Duket më bukur. Si në paraqitje, sepse normalisht përqindjet më të madhe e zeshia ushqimit, po dhe dekori luan atë rolin. Tjetër, të hajë syri në fillim, ëh? Po, pra. Dhe tani këto do i lëmë të zihen dhe merremi pak me japrakun që ti hapim. Kemi gjethet. Kemi gjethet. Që ti kemi gjithmonë gjethet kthehen nga ana e pasme e tyre, u heqim bishtat. Na ka sfiduar sot, na ka sfiduar sot, Kasandra. Të bëjmë... Në bushë janë pak... Në që të mos i qëjmë gjethet dëme dhe nëse i kemi të vockla, ne jemi dhe ekonomike, pa. Jemi vajza për shtëpi, mund të bëjmë edhe dy, e? Pa. Okay. Mjaftojnë, besoj. Mjaftojnë, ka? Besoj që mjaftojnë, ja, për të kemi një të madhe fare, këtu. Ruaj për Florin. Tani, përsa i përket lëngut me të cilën do të zihem në fund fare. Po. Ja pra, çfarë? Në fakt, është mirë me lëngun e mishit. Është mirë me lëngun e mishit. Po, mishi, tani me lëngun edhe me disa copa të mishit brenda. Po. Tani ajo është perfektja. Po. Por që në munges të këtyre, munges sepse dhe mishi duhet zjej shumë, ka kone vetë. Do të përdorim... Do përdorim ujë, por që e mira është i hedhësh uthull. I hedhim uthull. Po, sepse ka nevoj pak për atësirën e... Pa tjetër, e bëjmë gati. Po, edhe pak uthull. Por i të fusim të zjej. Kemi uthull pa fund nga te uta. E kemi gati. Atër e kemi gati. Të vendos? Pa. Të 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 të. Edhe masa nuk është të thënë që ti bëjmë të gjitha. Ne procedurën e kemi treguar. Atër... Ja, unë po hedh edhe pak uthu. Pa. Në rejtë. Atër... Dhe bëjmë bushen. Nuk është nevoja që të mbushet shumë. Pa.
shohim tani se sa bukur do ta bëj mbështjellën. Eni Cassandra më trego pak. Po. I frekuenton jetën e natës? Jo. Ende jo. Ende jo. Ende jo. Deri në çfarë orë del? Po, tash, si keni oraret? Dal vetëm pas mësimi që mund të pi një kafe me shoqet. Po. Pastaj në shtëpi. Në shtëpi? Në shtëpi. Pas ditët? Pas ditët ndoshta me motrën, po nuk ndodh, do me thënë thuash, ose gjdo fund djavë, ose... Jeshtë... Kafe t'i pini afer, t'ek lagja? Afer! Dhe lagja. Në blok, del? Dalim normalisht, po jo... Dhe qëtona dhe ditë djele kam për shtybjen? Po nuk ndodh shpesh, këtë duat nuk... them. Jemi tamam shtëpijake. Wow, shtëpijake, 18 vjeçare. E po, ta kanë rënë për pjesë. Në fakt, i edhe pak më larg qendrës. Po, edhe vendodhja ka të bëjë, sepse në qovë se do kisha shtëpinë shumë afër qendrës. Me gjitha të, nuk më duke ai shumë shtëpijake, se ja ishë vajzë moderne, edhe ai ishë simpatike. Që je edhe shtëpijake. Po, jemi që është një virtut shumë i mirë këm për një vajzë. Po, je Dibrane, ti je tani, një Dibrane mund t'i bëjt e gjitha, të jetë edhe shtëpijake, edhe moderne, dhe e zgjuar, dhe e bukur, edhe pastërtore për të bërë punët e shtëpis. Po veshjet ku i blen, kusht i blen? Veshjet? Tani, duke qënë se jetoj me prindrit, normalisht prindrit. Po, kujdesen, po. Por që... Kur të dalë vetë në jetë, kur të kemë një punë, një profesion, normalisht do jemë me zonja vetës. Jetë 18 vjeqë edhe 18 vjeqë fillon edhe bëhet... Po, filloj edhe marë pavarësi, normalisht do... Të mendojsh për një punë? Po, dhe pse dhe shkolla lartë, pretendoj për shkollën e lartë, ka shpenzimet, ka... Ti vendosë unë një prakët që ke bërë? Po, po. Mund t'i vendosim, sepse duhet të përfundojmë. Recetën, po këto u hapë pak, është uj duke vluar. Në fakt, kam bërë një gabim unë, është fajim, sepse nuk duhet ta hidhja ujin që në fillim. Duhet vendosë një mja prakët, më pas të hidhja ujin. E vërtet, faj është dhe imi. Ja, nuk ka problem e zgjidhim. Êshtë mjaft e letë për të zgjidhur. Duke qënë se dhe masa e mbushjes është pak, po them të bëj dhe disa tjerë. Po shumë mirë. Po më thënë mos t'i lem, mos t'a lem të shkojmë dëmë. Me qënë se jemi ekonomike të dyja. Okej. Dhe unë bëra dhe një zgjidhje tjetër, mora. Një të njëre më të vockën. Një forma, një nga më të ndryshme, po më estetikë është kjo në formë cilindri. Dhe tani, avash, avash, i hedhim. Tani jemi në regullë, ashtu si shdo donim. Mirë, hedhim edhe një. Hedhim edhe një. Do të bëjmë datë për që... I hodha u, usë nuk i hodha kësë. I hodha u, i hodha u, i hodha u. Dhe tani... Tani e mira është që të pakëtën një pjatë, ose nuk e di qëra më të keni që të ambudoni, se se mos të ngrujen. Pjatën me gurin, që vendosin në natona, po ne e gjetëm zidin, kemi marka pakun e pjatës së supës. Do t'i lëm pak të... Të zjenjë pak fare dhe më pas do t'i servirim. Nuk është kemi bërë shumë. Nuk është kemi bërë shumë, plus që edhe mbushja është e tiga njësur, po thuaj se gati, ne do t'a lëmë pak fare të zjenjë dhe si t'ua e servirim në pjesën që ne do t'u gatuajmë mbëlsirën dhe i servirim të dyja për njëherë i shtrojmë në tryez. Faleminderit shumë, Cassandra, është shumë kënaqësi që sot jemi ne dhe sigurisht ti edhe Mikja që do të vi pak më vonë. Ne do të ndjekim reklamat në këto momente dhe vioni të qëndroni në shtëpinë tonë pasi janë dy vajzat e reja vërtet interesante që sot do të na tregojnë eksperiencën e tyre në kuzhinë.
Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni në shtëpin tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisioni tonë, klikoni këtu.